Mirëmëngjes edhe një herë, tashmë nga këndi i negatimit. Mirëmëngjes, Kate. Mirëmëngjes e dashur. Si je? Shumë mirë. Më vjen mirë. Do të jem akoma edhe më mirë. Me ju, ndër të tjera. Patjetër. Mirëmëngjes dhe ju të dashur Ambisa. Ju uroj një ditë bukur dhe ju ftoj këtu te këndi jon i gatimit bashkë me Anilën, siç e shikoni me një ngjyrë kaq të bukur sot. Një misë e vërtet, që më jep kënaqësi. Do të fillojmë për treguar recetat që ne do të përgatisim për juve sot. Dhe çfarë do të përgatisim? Lule margarit. Lule margarit? Po. O, sa e bukur. Do me thënë, fix për këtë stilën e bukur të pranverës. Janë ajo me ato petale, do me thënë që ka atë në qëndër, atë ngjyrën, do me thënë e verdhë, me petalet e bardha. Ja, sa bukur. Do me thënë e tillë të del. Ka dhe këngë për papa, qëfar s'ka. Ka dhe edhe shumë emra lulesh ku margarita është një ndër tyre. Ne do të bëjmë këto bukët, do me thënë të cilat janë shumë të mira, shumë të shishme, që mund t'i bëjmë për t'i marrë fëmijët me vete në shtëpi, në shkollë më falni, pse jo për të konsumuar diçka të ngrohtë në shtëpi. Pra një bukë që bëhet me miell, me mjalt, me gjallë, me qumësht dhe maja patjetër. Dhe në fund fare, këto tani neve si që kemi bërë, sepse unë i kam në 3 faza, do me thënë në këtë fazë që i kam gati për t'y lyer me mjalt dhe me pak ujë, dhe do t'i shtojmë si për fara susami, fara lini, fara zez, pra mix erzash nga këto farzat, të cilat jo vetëm që na japin si tuash na e ndryshojnë bukën, por marrin dhe vlerat e tyre ushqimore. Kështu që ne do të fillojmë me njëherë për të treguar, do me thënë se si bëhet. Fazën e fundit për para se ta vendosim në furrë. Ta vendosim në furrë. Dhe si që ju e dini... Kjo është faza e dytë, këtu do jetë faza e parë që do të tregojmë mbas përgatitjes së gjellës, sepse do të përgatisim edhe një gjellë përveç se bukëve. Tani jemi në këtë fazë ku do të marrë mjalti, një lugje. E kemi bërë brumin, e kemi lënë të vi, e kemi ndarë në topsa dhe i kemi vendosur në një tavë. Tani është kjo faza para se ta vendosim në furrë. Sigurisht që do t'ja u tregojmë edhe brumin se si do të realizohet, por e nisim nga faza 3 që t'i japim kohë bukëve të na piqen dhe ne t'i tregojmë të përfunduara. Tani, këto përbërësit që ne kemi në tryezën tonë, Katerina i përmendi të cilat do t'jenë edhe pjesë e gatimeve të ditës së sotme, ku mund t'i gjeni në të gjitha pikat e dyqaneve në Ranxi. Si në Shqipëri ashtu edhe në Kosovë, gjeni gjithçka. Dyqanet organike në Ranxi janë një vlerë duhet thënë për konsumatorët, ku përveç se na ofrojnë një siguri maksimale, na mësojnë të ushqehemi e të jetojmë shëndetshëm dhe na japin më shumë mundësi dhe kreativitet në gatimet tona. Kështu që një falënderim dhe përshëndetje për në Ranxi në këtë momente, e ndërkohë i rikthehemi spërkatjes së bukëve. Atëre, në ndërkohë që Anila foli për kompaninë e Ranxi, që vërtet është një kompani me, si tuash, me llojshmëri produktesh ushqimore, që ajo unë e vlerësoj shumë, sepse aty gjën një gamë të madhe mix, do me thënë, erzash të ndryshme, përveç se erzave edhe fara, do me thënë, edhe frutat të thata, edhe mielra të ndryshme, do me thënë, është, nuk di, do me thënë, me shumë produkte ushqimore, do me thënë, që kemi përzirë aty? Është mjalt me ujë. Mjalt me ujë. Pra mjaltin e kemi tretur. E tresim në ujë dhe lyejmë këto bukët nga sipër. Dhe mbas lyerjes do të shtojmë tani edhe susam. Ta heqim këtë ujin mbas se nuk e shohim. E kalojmë këtej. Ndërkohë do t'u hedhim susam, edhe un kam aty edhe farzez. Që do t'i shtojmë edhe ato. Dhe pastaj sigurisht jemi kujdesur për ta ndezur furrën më përpara. I mbajmë dhe këto për të përgatitur ato të tjerat. Atëherë hapim këtë farzezën. Mund ta hapësh ti Anel. Patjetër. Edhe unë hedh susam fillimisht. Pra bukët nga sipër. Mendoj t'i bëjmë me susam dhe farzez që të ketë edhe pak si ngjyrë. Përveç se kemi lyer me mjalt edhe me ujë. Po, që e ndihmon edhe për shije mjalti, por edhe ndihmon që të ngjisin këto farat. Atëherë edhe ato farzezat janë shumë të mira, kanë vlera të mëdha ushqimore, si çdo lloj produkt ushqimor ka vlera e tija ushqimore. Por që të marrim vlerat ushqimore, duhet të konsumojmë nga të gjitha. Nga të gjitha, e kemi thënë gjithmonë. Nuk themi që do ham susam, sepse susami ka ngjyrna të mira, por do të ham dhe farzez, do të ham dhe mjar, do të ham dhe qumësh, do të ham dhe kozë, do të ham dhe djathë dhe vezë.
Dhe qiqra, pse jo, pra duhet që një organizëm të jetë i shëndetshëm, duhet konsumojnë nga të gjitha dhe në masa të vogla. Ky është sekreti i ushqimit. Ndërkohë, kur ne të vendosim bukët në furr, do të përfitojmë nga koha për të parë përbërësit që do të na nevojiten dhe gramaturat përkatëse, se pak a shumë Kati na e tregoi se me çfarë ka realizuar brumin, por nëse keni nevojë të orientoheni edhe me masat, na ndihmon receta. Do t'i vëmë tani në furr, ta lexoj recetën. Okej. Buk margarita, pikërisht nga forma që do t'i ngjasoj një luleje, 450 gram miell për çdo përdorim, një lugë maja, një filxhan qumësht të vakët, gjys filxhan ujë të vakët, 2 lugë mjalt, një lugë krip, 4 lugë gjalp ose vaj, fara susami të zeza ose lule kuqesh, të cilat do të na ndihmojnë për t'i spërkatur nga sipër, siç ju e pat, dhe Kati është gati me tavë në dorë për të vendosur lulen ton margarita në furr. E kemi gati. Atëherë furrën më përpara kemi të ndezur në një temperaturë 200 gradë, do ta lëmë për 25-30 minuta dhe do t'i kemi gati. Shumë mirë. Vendosim në furr. Okej, dhe ndërkohë ne sot sigurisht që nuk do të mjaftohemi me një recetë, do të tregojmë si e kemi realizuar brumin, por do të kemi dhe një gatim tjetër. Cili do t'jetë gatimi i radhës apo do merresh me brumin? Si ke planet? Do fillojmë me atë sepse këtu është gati, domethënë për të treguar. Okej, kështu që mund ta lëm edhe në fund. Të fundit fare atë neve që të kemi mundësi të tregojmë mënyrën se si bëhet dhe të kalojmë këtu te gatimi i radhës, që neve do të përgatisim një gjell. Një gjell që kryesisht do ta bëjmë me qiqra. Do të kemi patate, do të kemi edhe patlıcan, hudhra, edhe salcë, pure domate dhe sigurisht mix erzash. Kjo është receta e dytë. Këto janë, domethënë, edhe receta e dytë dhe përbërësit e recetës së dytë. Sigurisht vaj, krip, piper që nuk mungojnë, por këto janë si... Atëherë, ajo që kemi bërë në fillim është të vendosim qiqrat në zjerje. Fillimisht kemi filluar me qiqrat që i kemi këtu gati, domethënë, të zjera, dhe që të fillojmë për zjerjen e qiqrave, ashtu siç dhe legumet e tjera, fasullet të ngjyrave të ndryshme, i vëjmë një natë më përpara në ujë, i lëmë për të gjithë natën, heqim ujin, hedhim ujë tjetër të ftohtë dhe vendosim për të zjerë. Në 3 gishta lartë, domethënë masës së qiqrave. I lëmë të zjenë dhe mirë është i lëmë të zjenë në një temperaturë mesatare dhe jo një zjarr të lartë, sepse humbasin lëngjet dhe nuk na zjen. Kështu që nuk është ajo që të shteroj ujë dhe të hedhim ujë, duhet që të zjenë temperaturë të ulët. Ndërkohë këtu kam vendosur patatet, do të bëjmë si thua një kavërdisje të patateve fillimisht. Patatet janë thjesht të qëruara, të lara, të coptuara, të pazjera? Të pazjera. Të pazjera, okej. Do të lëmë, domethënë, në patatet që të na bëhen, domethënë, gati. Dhe sa të më bëhen patatet, unë do të tregoj, domethënë, mënyrën se si do t'i vendos hudhrat tek patlıcanët. Okej. Atje do t'i vëde kapakun që të më zbuten pak patatet. Nga avujt, në edhe rregull? të marrë një thik. Okej, të shojmë edhe temperaturën, okej, e kemi në rregull. Qiqrat që ne kemi zgjedhur sot janë ky paketimi që janë qiqrat pra që kanë nevojë të qëndrojnë në ujë, sepse janë qiqrat e fortë, më pas të gatuhen, por nëse doni për shpejtësi dhe nuk keni kohë të t'i vendosni në ujë edhe nuk keni përgatitur një natë më parë, tek në randi gjeni edhe qiqrat të cilat janë ato ambalazhet të ruajtura shumë mirë të konservuara me lëng brenda, janë diku te 400 gram, kështu që i keni gati edhe mund ta filloni gatimin me qiqrat e gatshme dhe kështu kurseni më shumë kohë. Pra ka alternativa edhe nëse nuk keni patur mundësi t'i vendosni në ujë apo t'i kishit në shtëpi të blera. Atëre, hudhrat do t'i vendosim, do të bëjmë një çarë, domethënë, të patlıcanëve dhe do t'i vendosim në këtë mënyrë. Duam të shijojmë edhe në brëndësi patlıcanët dhe hudhra të mos digjet gjatë kavërdisjes. Sepse dhe këto do të kavërdisen, në momentin që do të heq patate do t'i vendos në një, do filloj pastaj me kavërdisjen e patlıcanëve dhe do të shtojmë patatet përsëri, puren e domates edhe qiqrat, gjethe dafine, miksin e erzave, krip piper dhe do t'i lëmë që të zinë në temperaturë të ulët në mesatare. Si që shikoni nuk do të përdor qep, por do të kem vetëm këto produkte, do të kem hudhër dhe hudhër
është do që ta bëjmë nga të dy anët të patlıxhanëve. Patlıxhanët i vendosim fillimisht në ujë me pak krip, nuk është ashtu si them gjithmonë që patlıxhanët nuk është se i vendosim në ujë me krip tani më sepse kanë hidhërim, por thjesht duam që ato të përtitin ujë në brendësi dhe mos të tërheqin vaj në momentin që ne i gatuajmë, pavarësisht edhe ose i skuqim ose edhe i bëjmë gjellë. Është shumë i rëndësishëm ky lloj, domethënë, ja. Po, ndër të tjera ruajmë edhe ngjyrën e tyre të mos oksidohen nëse i kemi larë edhe na vonon pak nisja e gatimit, sepse duhet thënë që nxjehen shumë shpejt. Tani, ne do t'i skuqim patatet, do t'i largojmë nga tigani, apo po... Jo, do t'i skuqim, do i largojmë, se do bëjë që të skuqë në të njëjtin tigan do kalojmë pas patlıxhanëve. Që mos të bëjmë enë të tjera, s'ka nevojë, vetëm në të njëjtën enë. S'ka përse. Është një veprim shumë, domethënë, e shpejt, nuk është se do shumë kohë për të bërë kjo pjesë e hudrave, po ju garantoj që patlıxhanët marrin një shije shumë të mirë, edhe hudrat kanë shije mjaft të mirë në momentin që i vendosim në këtë mënyrë në brendësi të patlıxhanëve. Kanë tjetër shije. Po. Sa skoj, bëjmë edhe këtu. Mund t'i vendosni edhe nga pjesa e sipërme. Po. Pra, e rëndësishme është që hudrat të fshihen aty brenda. Të futen në brendësi të lëshojnë aromën, të zbuten, të gatuhen, por të mos digjen. Pra edhe në këtë rast kemi disa procese gatimi, me faza. Është një tjetër lloj gatimi, domethënë kjo, është pak si i mundishëm në këtë mënyrë, por ju garantoj që bëjnë shumë të mira. Të kërkojmë ndjesë, sepse Departamenti i Informacionit ka nevojë tani të marrë me një herë linjën. Në këmbin e gatimit, aty ku na lat, ne vazhdojmë t'ju presim, sepse do të përfundojmë recetën me patlıxhan e patate dhe qiqra dhe do të shohim edhe ato bukët që kanë dalë të shkëlqyera. Do duhet të prisni pak minuta ku t'i nxjerrim nga furra. Atëherë të dashura mvisa, siç ju tham në fillim fare, ne të kemi sot për përgatitur qiqra, të cilat nuk do t'i kemi ashtu thjesht, por do t'i kemi me patlıxhan dhe me patate. Dhe sa kemi patur, domethënë atë kohën e vonesës, ne kemi bërgati edhe patate, se fillimisht faktikisht përgatitja e kësaj gjellës thashë që vendoset me qiqra që i lëmë që në darkë, pastaj pastrojmë ujin dhe i vendosim ujë të ftohtë, tregishta lart të qiqrave dhe i lëmë të zihen në temperaturë të ulët në mesatare që të na zihen dhe të jenë në këtë trajt që neve i kemi tani, me pak lëndje, që këto lëndje do të jenë për të përfunduar edhe gjellën. Ndërkohë kemi filluar me patate, të cilat dhe këto i bëjmë një kavërdisje, domethënë si në të skuqura dhe në të pjekura. Fillimisht i heqim ato, i vendosim në një enë dhe fillojmë me patlıxhanët, që siç i pat në fillim fare, patlıxhanëve u kanë vendosur nga një thelpi, 1 me 2 thelpi hudhër në brendësi. Edhe këtu mundet edhe t'i shikoni, faktikisht ja qëndron hudhra. Po më duken të këndshme edhe për t'i konsumuar ashtu si salat me pak majdanoz, me vaj ulliri. Me majdanoz, vaj ulliri, me uthull, edhe akoma me energjik i shkon shumë kësaj lloj recete. Tani që fillon edhe koha e energjikut, bëhen shumë të mira dhe shumë të shijshme, ashtu si një sallatë e ngrohtë me patlıxhan. Ndërkohë, tani këtu është momenti që ne do të shtojmë këtë salcën, pastaj do të hedhim edhe patatet. Pra të gjitha janë bërë gati veçmas dhe do të bëhet bashkimi me njëra tjetrën. Pra, do të lëmë që të zjej, do të hedhim edhe një lugë mix erzash, që kjo do t'japi një shije të veçantë. Do t'i shtojmë edhe një, me që janë të vogla këto gjethe dhe dafinës, do hedhë dyja dhe këtë të voglë, se tani nuk do shumë kohë për të bërë gati, unë thjesht tani duaj që të më zjej pak salsa, dhe pastaj do të shtojmë këtu edhe qiqrat, që edhe qiqrat neve kemi gati. Juve në shtëpi mund t'i bëni edhe në këtë mënyrë, se si neve i përgatitëm që t'i bëni veçmas, domethënë pothuajse gati, dhe në fund t'i lëni të paktën për një 10 minuta që të lidhen njëra me tjetrën dhe të si thua shkëmbejnë ato shijet me njëra tjetrën dhe të lidhen me salcën. Kjo bëhet me një salcë të lidhur, nuk bëhet me lëng. Është si një tavë e përfunduar në tenxhere. Po, e kuptoj. Gjatë kësaj kohe në ekran po ju shoqëron gjithashtu përveç gatimit, shpjegimeve të Katerinës edhe receta me të gjithë përbërësit. Është një gatim i thjeshtë,
shumë i shishëm, me shumë vlera ushqyese, me këto përbërës të cilët i gjeni në të gjitha pikat e dyqaneve në Ranci, si në Shqipëri ashtu edhe në Kosovë, dhe ne jemi drejt përfundimit të gatimit të një jahnie me qiqëra patlıgjane e patate, për të cilën na janë dashur 300 gram qiqëra të ziera, 2 patlıgjan, 2 patate, një boçe hudhër, një filxhan pure domatesh, një lug mix erzash, vaj, krip, piper, dafin, majdanoz për servirje, një pjatë e plot e cila do të shijoj shumë dhe sigurisht mund të jetë edhe zgjedhja juaj e drekës për sot 11 minutësh ora, kështu që keni kohë. Nuk duhet më shumë se gjysore për t'i bërë të gjithë përbërësit bashkë, nëse i qëndroni te koka, janë shtuar edhe qiqëra. Tani shikoni pak sa e bukur ka dalë kjo pjatë. Dhe në momentin e fundit do të shtojmë pak majdanoz të freskët dhe e kemi gati. Me thënë tani, është momenti që do të lëmë në temperaturë të ullët në mesatare, që të lidhen, do me thënë të hyjë salca në brëndësit patateve, të qiqërave, të patlıgjanve, dhe të shkëmbejnë ato shihet me njëra tjetrën. Dhe do të keni një gjellë mjaft të shishme dhe mjaft të mirë dhe sigurisht të shëndetshme. Kjo qiqëra lozë rolin e mishit në këtë mënyrë, është ajo proteina e shëndetshme dhe bimore që ne duhet të kemi në organizmin tonë. E kemi gati dhe hedhim një sytet e bukët. Ama se vëzër për presu, një pash që jam brashtë të bukura, do të nxjerrim nga fura, edhe nuk e di pse kam kaq shumë shef të bukët në shtëpi dhe më vjen mirë që Kati na i risjell her pas here me shije të ndryshme, me mënyra të ndryshme në përgatitje. Sot i kemi në furrë ende, ato farat e susamit, edhe ky mielli far zez që ja kemi shtuar sipër, që e bën edhe shumë të shishëm, edhe shumë të bukur edhe në pam. Bukën ton Margarita, sot jemi në stinën e pranverës edhe Kati kujdeset që edhe emrat e recetave të na i sjelli kështu me sipas sezonit. Shikojeni pak tani, edhe më jepni të drejtë. Ja, ç'kemi gatuar sot. Avansa të mira janë. Janë shumë të mira. Shumë të mira, edhe ma djegë, më thëmë si ma fishe bëhen. Po, pra. Na djegin pak, faktikisht neve kemi fikur dhe më përpara furën. Po, e drejt. Patëm kohë mjaftueshëm sot, por nuk do të kemi kohë të bëjmë edhe brumin tjetër, por do të shohim përbërësit në recet, ndërkohë që Kati kujdeset për të ta nxjerrësh apo atë mendoja që ta nxjerrja, vetëm mos na prishet po që na djeg tani. Ajo faktikisht të dashura visa si e nxirrni nga fura, ju e do të bëni këtë veprim. Do ta mbuloni me një pecet guzhini, do ta lëni të kulloj dhe pastaj e hiqni që ta keni për ta serviruar. Edhe mendoj që mos ta sforcojmë, mos ta prishim formën se ka dalë kaq e bukur se ne do ta heqim faktikisht, nuk do ta lëmë të mbuluar, s'ka problem për neve, si e mbuluar, si e pa mbuluar, por ne do të shijojmë mjaft kjo lloj buke. Me gjellën që kemi përgatitur. Po dhe me djatë. Po dhe me djatë, po dhe me kemi atë djatën e në randë shumë me kubik të vegjël, apo në mbaroj ai? Jo, kemi. Kemi kryem në tani. Ta shërbejmë edhe pjatën tjetër, si mendon? Të shërbejmë pjatën, nuk kemi kohë, do me thënë që të merrim me punën e miellit, apo do bëjmë një problem. Nuk kemi kohë, po ti do të na tregosh kur të shohim recetën e bukës në ekran, do t'ja themi zonjave me fjalë, se kam përshtypjen brumi është i thjesht për të realizuar nëse ne dim se çfarë produktesh do të përdorim dhe masat përkatëse të secilës, sa kohë duhet të qëndrojë brumi në pritje dhe pastaj pjekja që ne e treguam. Shumë e mirë kjo pjata. Shumë e mirë, shumë e shishme faktikisht. Hedhim edhe ca qiqra të tjera. Edhe është mjaftueshëm. Edhe lëngu na është lidhur. Na është bërë ashtu si që duhet. Sepse është gatuar në mënyrë graduale, patëm kohë ta lëmë si që duhet, edhe një aromë të mirë ndjejmë ne këtu në studio dhe juve që të ndjeni këtë aromën e mirë, përgatiteni në shtëpia tuaja se vërtet do të ngeleni shumë të kënaqur. Shumë mirë duket. Është një gatim shumë i shishëm, shumë i shëndetshëm dhe përket gjithë, do me thënë pjesëtarëve të familjes. Dhe pjata e zbukuruar dhe Katerina të lumshin duart. Faleminderit e dashur. Kati, në një minutë nëse mundesh, po të shohim në ekran recetën së bashku të bukës edhe ta tregojmë kështu ndjes me fjalë se si është përgatitur brumi për bukën Margarita që ju pat, të cilën ne sapo e nxorëm nga furra. 450 gram miell për çdo përdorim. Po. Kati? Po. Kemi përdorur një lug maja. Një lugë të çajit faktikisht maja për 450 është mjaftueshëm. Një lugë e çajit nuk ka nevojë për më tepër. Një filxhan qumësht, ashtu si thua Anil, gjysmë filxhani ujë, 2 lugë mjalt, një lugë, domethënë të çajit prap krip. Po.
Dhe çfarë tjetër, pastaj janë këto farat e susamit, fara domethënë të ndryshme që mund të edhin, akoma dhe fara lule dielli, akoma dhe fara, po nuk doja domethënë që t'i kaloja në atë fazë sepse kemi bukë të tjera që mund të bëjmë me ato fara, por unë e solla në mënyrën më të thjesht me farat e susamit, që fara susamit të kemi edhe në ngjyra, dhe me këtë farzezën, që edhe kjo është një, si thuash, nga farat, të cilat ka vlera të mëdha ushqimore, dhe shkon. Dhe të lumë shinduar. Faleminderit se ngecëm. Jo fare, po ku ngecim ne Mikati. Unë po shikoja tryezën që janë vendosur disa produkte aty, dhe teksa ti po flisje, po mendoja që ne do vazhdojmë të flasim për vlera ushqyese dhe për të tjera produkte të kompanisë Naranxi, pas pak me Alkendin që ka ardhur dhe është bërë gati, kështu që të ndahemi së bashku dhe të kaloj në këndin tjetër unë? Po. Ja, po do ta tregoj dhe nga brenda se i ri me rak. E shkëlqyer ka bërë. E shkëlqyer duket. Mendosh që ende nuk është ftohur, vazhdon dhe nxjerr avull buka. Ka këtë avullin e mirë. Ka ti të lumë një aromë të mirë, përveç se avullit të mirë. Faleminderit e dashur, kënaqësi që ndajmë këtë emision bashkë. Faleminderit e ju të dashur Anvisa që qëndruat me ne, nga unë Katerina, mirupafshim, kalofshi një ditë sa më të bukur dhe mos hezitoni të përgatisni familjet tuaja, sepse vërtet do të ngelini shumë të kënaqur, edhe me gjellën, edhe me bukën. Mirupafshim. Me Katin do të ndahemi këtu, duke të uruar një ditë të mbar, bashkë takohemi pas pak në këndin e të ftuarve.